tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam se pas ka qenë një person, një burr i mirë në popull që kanë qenë para nesh. Domthon para Kuranit është fjala, para se me zbrit Kurani. Edhe kur i ka ardhur me laçja me amor shpirtin, i ka thonë, a ke diçka në punë të mirë që kiti? Domthon çfarë punë të mirë të mëdha ke bërë që shpreson me to? Ky thot nuk di që kam bën punë, ndaj punë të mëdha të mirë, vetëm se borxhet që mi kanë pas njerëzit nuk i kam ngut. Kur jam shku me kërku borxhin, kur i ka ardhur koha me jam kërku borxhin, jam shku me kërku borxhin, s'ka mujt më, ja kam shtyn afatin. Edhe i kam thonë, u kris, s'ka problem mas në kohë tjetër më. Von çeta e kam bothet. Sepse kam shpresuar që me çeta Allahu më fal edhe mua. Po ja shtyn afatin. Po e te i kalojone këto, nuk pja marr borxhin, me shtin sikletë me marr borxhin se si ka kushtet, ndoshta Allah i lartësuar më te i kalon edhe mua. Domthon prej dënimit tina edhe më fal, e thot pejgamberi alayhi salam, edhe Allahu e te i kaloi nga dënimi, domthon nuk e dëni. Gjashtë me këto, ka qenë një person tjetër që e përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam, e që janë mësime, histori të mira që ka qenë pasanek edhe ju ka dhënë njerëzve, ju ka shit njerëzve veresi, po dhe ju ka dhënë borxhe. Tash kur ka ardhur koha me i mbledh borxhet, ju ka thonë punëtorëve të vetë, të shkoni me i mbledh borxhet. Nëse nuk i ka kushtet me i kthy, nëse nuk e ka mundësinë me kthy borxhin, jepni afat, shtyni afatin. Mos ja merrni borxhin me zor ose mos e detyroni me la borxhin. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe Allahu veproi njëjtë me ta, edhe Allahu nuk e ngushtoi edhe e fali këtë person. Domthon këtu janë hadithet të cilat i përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam, e që e ndërlidh shitblerjen, e ndërlidh borxhin këtë rast, e ndërlidh kontratën e punës me shpërblimin edhe me ndëshkimin e botës tjetër. Në që ai i cili shet, ai i cili blen edhe mirët me tregti, para se me llogarit apo fiton, sa do të me fitu, çysh me fitu sa më tepër, me llogarit që unë me çet shitblerje. Çka kam botën tjetër? Çka më bën botën tjetër? A ngarkuna? A do të dënojnë me to, a do të mirën llogari, a do të shpëtoj, ose ndoshta edhe do të fitoj. E në këtë formë pastaj kompletohet koncepti mbi shitblerjen, që shitblerja nuk është nuk mbetet në islam thjesht një dëshirë për me mritë pasuria dhe me fitu pasuri, mirë po me atë pasuri unë apo ngarkohem tek Allahu me përgjithësi, a do t'jap llogari, a do të dënohem për to, apo do t'i shpëtoj llogarisë e që do ta fitoj ndershëm në mënyrë që mos më llogarit për to.